Kryeministri Sali Berisha kërkon votën e socialistëve në të gjithë vendin në zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit, duke ju bërë thirrje atyre të krahasojnë dy alternativa që paraqiten përpara tyre. Në kënet ku prezantoi kandidatët për deputet të qarkut të Durrësit, zoti Berisha shpërtheu në akuza personale ndaj rivalit të tij politik, duke atakuar kryetarin e Partisë Socialiste deri në sferën më të thellë të privatësisë. Modeli tjetër është modeli i njeriu. Që 270 dit në vit nuk shkelte në zyrën e punës. Modeli tjetër është modeli një njeriu të dështuar. Modeli tjetër është modeli i një burri aventurier, që nda dhe martohet me gra sa ervin zgjedhje për qëllime elektorale. Modeli tjetër është modeli i një njeriu që zhvillon në familje gjyqje me akuza ndërmjet të tmerrshme dhe të pavërtet andaj familjarëve të ti. Modeli tjetër është modeli i cili fshehë dhe nuk deklaron pasuri, një vil 57 metra e gjatë, një palat në shpin, as një qindarke deklaruar se me se janë ndërtuar. Ndërsa në takimit me banorët e Rajbullit, Kryeministri Berisha premtoi 3 herë më shumë investime për këtë zonë në 4 vitet e ardhshme, si dhe përfundimin e legalizimeve në një kohë shumë të shkurtër, në rast se qytetarët shqiptarë do t'i besojnë edhe një mandat tjetër qeverisës. Kemi bërë shumë, por kemi shumë për të bërë. Më lejoni t'u garantoj ju se brenda këtij viti, se cili prej jush do marr tapit e tokës Në zgjedhjet parlamentare të vitit 2009, Partia Demokratike në qarkun e Durrësit mori 7 mandate deputetësh nga 13 që nxjerr ky qark për kuvendin e Shqipërisë.